s'ka lidhje. Mirëmëngjes Teuta. Mirëmëngjes. Ka dy ditë që më thot, prit një herë ta flasim me Teutën, edhe pastaj i paralajmëroj mysafirt, edhe unë njëherë më njëherë nxitoj me i paralajmëruar mysafirt dhe ju lë, po sot e sheh. Jo, sot deshta me lan Teutën me shiu ambientin, sepse është kohë mirë. Edhe me qenë si ti Teuta, di kur thash pak më herët para një minutë 3 sekonda. Na fal që 4-5 sekonda. Po. Ti jam me prit. A din çka kisha thënë? Hajt se kom poskon me prit. Çka? Hajt se kemi poskon me prit. Apo thu? Hajt se kom poskon me prit. Po pajtu ombra me juve. He? S'pe o prishe. Je si një mirë, po andaj, po. Shumë e mirë, vërtet. Mirë të utë, qysh është moti se ke pas mundësi me së ditë në tyrën, me pa. Këthjellë si loti, kishte me thonë. Është një mëngjesi freskët, po, është një, po. Është një mëngjesi freskët, i cili do të vazhdojnë edhe gjatë ditës. Temperaturat priten të lohatën pri 5 deri në 14 gradë Celsius, pra sa do të jetë dhe maksimalja ditës. Prishtina, Mitrovica, Frizoaj dhe Gjilani do të kenë temperatura pri 5 deri në 14 gradë Celsius. Gjakova, pri 7 deri në 11 gradë Celsius, Prizreni pri 8 deri në 14 gradë Celsius, ndërka Shpeja pri 6 deri në 12 gradë Celsius. Deri në 12 gradë Celsius, po. Kishte pra parashikimi i motit për ditën e sotme. Diell, diell gjithandaj shumë. Më thonë këto ishin vlerat për ditën e sotme. Po, Teut. Dhe çdo ditë po kemi kohë të mirë, çka është në rëndësi. Mirë, edhe kështu në fakt e para. Edhe pse po na mungon bora. Si thotë Teut? Po thëmë fakt po na mungon bora. Ah, po, po. Nuk e di si është. Diçka që e du shumë. Bartësin. Viset malore, Brezovic, po besoj që ka mjaftueshëm në Bjeshkët. Nuk ka, për në Brezovis nuk e di, mirë po vikendi që shkoj isha në Rugov dhe nuk pati boras atje. Nuk pati boras të Rugova. Ky sezon vërtet ka qenë me shumë pak borë, ky dimër. I pa bërë qëtë që më përdo një më ta. Bile ke koha shumë i mirë, pranverë. Ja, e vërtet, edhe asë gjë si bora nuk e ngup tukën me ujë. Se do të ankohemi në verë, pra ndaj, do të marë masa më herët. Jo, asë një herë. Mirë të utë. A kemi në gjarje? Vestina e dimrit e donë përpore. I kam shenë dëgujat, Prishtina Lia i mi preferuar. Dikush punon, dikush pushon. E, fotoj me rane, vojmë. Mira të pro, po vazhdojmë në gjarë të ditës. Grupi për studime juridike dhe politike dhe Instituti Kosovës për politika evropiane prezentojnë barometrin e reformave evropiane. Mbat konferenca rajonale, parlamentarizimi dhe rezoluta 1325, perspektiva dhe Balkani perindimor, fjalë hyrëse do të mbajnë presidentja Vjosa Osmani, kryetari kuvendi Glau Konjufca e të tjerë. Komisioni për administratë publike, pushtet lokal, media dhe zhvillim rajonal vazhdojnë dëgjimin bikqyres të Komisionit të Bavarur për media. Dhe krejtë fundit, Fakulteti Edukimit i Universitetit të Prishtinës organizon ceremoninë e inaugurimit e laboratorit STEAM në Edukim. Marrin pjesë rektori i UPS, Qerim Qerimi dhe dekani Fakultetit e Edukimit, Blerim Saqipi. Janë këto disa prej ngjarjeve të cilat do të zhvillohen sot, sigurisht do të ketë pra edhe ngjarje të tjera, e të cilat do të transmetohen pra në edicionet e një pasnjëshme të Radiotelevizionit të Kosovës. Në edicionit e lojmeve. Bukur të utë, faleminderit të utë për informacionet. Shemi të utë, ma vonë, në pjesën e dytë programit.